Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Luizi nuk ja doli dot, ja kush u zgjodh lider i javës në shtëpinë e Big Brother VIP Albania. Luizelli nuk ja doli dot që të zgjidhej lideri i shtëpisë, edhe pse tentoi e bisedoi me të gjithë banorët për të bindur që të ishte lider, duket se këta të fundit nuk u bindën mjaftueshëm. Sot banorët e Big Brother VIP votuan për të vendosur liderin e javës në shtëpi. Ata u ndanë në dy grupe, vajzat në living, ndërsa djemt në dhomën e gjumit. Secili prej tyre votoi duke bërë zgjedhjen e vet dhe me shumicë votash lideri i shtëpisë u shpall Jori, e cila ka edhe një avantazh në lojë. Modelja mundi të siguronte 7 vota prej banorëve, 5 vota i mori Luizi dhe 2 Dea. Edhe Jori si Luizi bëri fushat për të bërë lider, duket se modelja ja arriti e tashmë ka kryer dhe procesin e ndarjes së detyrave brenda shtëpisë, duke e çuar secilin banor në punën për të bërë. Këtë radhë Luizi nuk ja doli,